Sot ka vetëm godina të rënuara e qiparisa të mbjell për shpirtrat e atyre që humbën jetën, por dikur, ky kamp ishte vendi ku vuajtën, vdiqën dhe u zhdukën qindra persona. Gasper Gjokmarka i shkeli në kampin famkeqësit e Pelenës kur ishte 7 vjeç, kapur për dore, me vëllain dhe gjyshen e ti. Është 80 vjeç, por çdo ditë të 4 viteve që jetoj në këtë vend, i ka të ngulitura në kujtes. Te Pelen kam qenë internuar këtu, moshën 7 vjeç, më kanë paru këtu. Me gjithë vla, te për e vështirë, sa njeri smit, dhishin, dizenteria, varfria, varfria li, po ushqim, asë një qënë, ka përnë edhe shesin ishin tu. Kapanonet ishin me këto, vetëm asë një dyshek. Një tjetër i mbijetuar, Gjok Palokaj, kujton kushtet e vështira, që njerëzore, që u morën jetën qindra fëmijëve. Buka ishte, në se më gjashin këna buke, me krema, e këtu e, di barë do këshin për një marë në ditë, nana eme, një barë, i mërta që një barë për veti, me në zorë, jashtë një barë për të gjerat dhe për këta oficerat. Vdekja ka pas në mos, në vdekja shumë mos, nga uria, nga uria. Në ditën europiane të përkujtimit të viktimave të regjimeve totalitare, ata që mbijetuan rikthehen në ish-kampin e internimit për të kujtuar e nderuar. Sjellim kujtesën e këtij kampi në dy kohë, qoftë në luftën e dytë botërore, ku kampi u ndërtua nga italianët për të shërbyer qëllimeve të veta për luftën italo-greke, qoftë për durimin e kampit të njëjtës godin për një kamp për qëndrimin në periudhën e komunizmit. Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit dhe bashkiat e Pelen synojnë ta bëjnë kampin një ndërsitet historike të vizitueshme me gjerësisht për të rëfyer një histori të gjatë shtypjeje dhe mbijetese. Ky kamp është bërë pjesë e guidave kombëtare, të cilat kanë interes që të njohin dhe këtë anë të erët dhe themi të historisë së komunizmit. Kampi i Pelenës funksionoi nga maji i vitit 1949 deri në fundin e vitit 1953. Aty u internuan rreth 1500 familje, gjithsej 3380 vetë.